çka ndikimi më në pas situata në Mitrovicën Veriore në zhvillimin e Mitrovicës Knej Ibrit? Apo ndikon diçka, si në aspektet e disponimit të shoqërisë, si në aspektet e investimeve, a ka frikë me ardhë nga investitori jashtëm me investu në Mitrovicë, a keni pasur lloj si deklarime vetë për shkak të situatës në pjesën mbi Ibër? Pas vitit 99, e gjithë Kosova ka frymu lërshëm, ndërso Mitrovica ka qenë komplekse dhe ka qenë sfiduse. Një pjesë e molle e qytetorëve të Mitrovicës kanë jetu shqiptorë, kanë jetu në pjesën veriore, kanë posë pronat, edhe sëdi kanë pronat, një pjesë e molle t'yne, dhe sigurisht që kjo ka ndiku edhe në kuptim të mirëqenjes edhe disponimit të qytetorëve, për shkak që ka njetu me ndjenje në ndorjes, dhimbjes, mirë po dhe traumës psikologjike, e cila është manifestu ma ndi në forma ndryshme. Kjo është komplekse e është sfidu se së dhe asoj dite në qytetin e Mitrovicës, e sigurisht për marrë të pyetja juve që kjo ndikon edhe në percepcionin e jashtëm, pro nëse një investitor, ose një qytetor, ose një vizitor, në Google kërkon diçka rreth qytetit Mitrovicës, një prej lojmeve të para që ati i del pas në dyshim është stota politike në kuptimin e kompleksitetit sigurisë, e kjo ndikon mandej edhe të investimet e huja, edhe të investitorët e huj, për shkak që nuk është zona atraktive ku cenimi sigurisë është ende komplekse e kompleksitet.